Nëse dikush ju ka thënë se fëmiu juaj ka virusin e sëmundjes së gjashtë, nuk ka nevoj për panik. Si pas mjekeve pediatrë, kjo është virus e zakonshme që mund të shfaqet të fëmijet dhe njëta është e kalueshme. Her për virusi human apo sëmundja e njohur, tradicionalisht si sëmundja e gjashtë, është sëmundje që paraqitet vetëm të fëmijet nga 6 muaj e deri 3 vjeç. Vjen pa e kuptuar pas 3 apo 4 ditësh temperaturat e larta që mund të arrijnë edhe 40 gradë. Nuk prezanton asnjë simptom tjetër dhe nëna pothuajse asnjëherë nuk e kupton që bëhet fjalë për të. Sipas mjekut pediatër Sherafedin Beba, sëmundja nuk është sëmundje serioze dhe nuk ka nevojë për panik. I vetmi komplikim që mund të vijë janë konfuzionet, çrregullimet, frebile. Sipas mjekut pediatër Sherafedin Beba, edhe pse është sëmundje ngjitëse, ajo nuk mund të sjellë deri në epidemi, sepse raste të tilla ka 2 apo 3 gjatë tërë vitit në qytetin e Gostivarit. Ova bolest во медицината се вика екзантема субитум. Обично децата добиваат висока температура од 39 до 40,5 степени, 3 до 4 дена се фебрилни и после 3 до 4 ден по сопаѓањето на температурата се јавува иси по кожата која ги фаќа екстремитетите, абдоменот, телото. За диагностицирање на оваа болест потребно да се направат серолошки испитувања кои ние во не сме во можност нашата институција тоа да направи, како што ви реков, дека болеста не е нешто сериозна болест и не треба родителите да се секираат околу тоа. Едина компликација што може да биде, тие се фебрилни конфузи. Кај нас пред 10 дена имаше еден случај. Për kurimin e kësaj sëmundje, Beba rekomandon që të si për fëmijën shumë lëngje dhe asësi antibiotik. Është shumë e nevojshme që të hidratojnë fëmijën pra sa më shumë ujë apo lëngje. Како сите вирусни инфекции треба мирување, многу течности и антипиретици. Антибиотик не се препорачува. Në rast se temperatura vazhdon të rritet dhe fëmia paraqet të dridhura konvulsive, freskojnë i ballin e fëmijës me akull, asnjëherë në kontakt të drejtë për drejtë me lëkurën, zhvishet fëmia, hiqet pelena sepse ul temperaturën të paktën 1 grad dhe më njëherë të çohet fëmia për kontroll tek mjeku.